Ne kemi 113 vjetë shtetë. Dhe me gjithë se jemi një qeveri, pas djetra e djetra e djetra e djetra e qeveri shtjera një histori në këti shteti, kemi akoma plot probleme dhe mangësi. Pikërisht sepse, përveç dopsive dhe të metave që janë tonat, mungesa e traditës konsoliduar të shtetit dhe një muskulature të mjaftushme të organizmit shtetëror të Republikës tonë, kam peshën e tyre. Atëherë si mund mos bëjmë ne durim? Dhe po nuk bëm ne durim, kush tjetër do t'a gjej durimin për t'a lënë një institucion pas një tradit, si SPAK, të rritet për mes liris dhe pavarësis vetë, edhe duke gabuar si që gabëm gjithë, por pa u sulmuar si që sulmohemi gjithë. Kjo është linjë ndarëse, midis atyre që duan me çdo kushte, me çdo çmim, pavarësimin e drejtësisë, për brezat që vinë dhe atyre që nuk e kuptojnë që nëse sot ne nuk e bëjmë këtë luftë duke marrë të gjitha kostot, duke shtrënguar dhëmbën për të gjitha herët që na djeg lëkura, kjo mbetet një barë për brezin tjetër. Shumë vite. Dhe Shqipëria mbetet e dera e Bashkimit Evropian, si që ka mbet në i vënd tjetër, që është harruar ati ke dera. Pra ndaj ne, gjithë ne që jemi pjesë e saj nes me emrin Partia Socialiste, duhet jemi shumë të vetëdijshëm, se nëse kjo dalga e sapo ngritur e drejtësisë nuk pasohet nga të tjera dalgë, ajo thyet. Dhe nuk thyet dalga, thyet Shqipëria. Thyet Partia Socialiste. Thyet një shpresë e cila do doj shumë kohë pastaj të rilinde, të bëhet e besueshme. Nëse kjo dalgë thyet, korrupsioni rifiton shumë terrene të humbura në këto 10 vjet falë reformat tona dhe sigurisht falë reformës drejtësie. Po çfarë do të bëjmë ne? Çfarë do të bëjmë? Unë bashkë me ju, Partia Socialiste, që drita e hapur në fund të tunelit 100 kusur vjeçar të pandëshkueshmërisë së të pushtetshme të vendi, të zgjerohet për te ishullit SPAK-ut dhe gjykatës speciale. Është një ishull. Sistemi i drejtësisë jashtë atij ishulli. Rasti i evazorëve që kanë marrë strehim politiko-ekonomik në prokurinë e Tiranës është një ulëritës, po jo i vetmi. Jo i vetmi. Për para pak ditësh, pam një rast dhënie të një prone shtetërore. Mijëra hektarëshe, jo qindra, mijëra hektarëshe të destinuar për zhvillimin energjetik të vendit, një subjekti privat, pa letra, vetëm me dëshmitarë. Nëse filloj i numëroj, mund t'ju mbaj deri nesër. Prandaj zgjerimi i fuqisë së drejtësisë për te ishullit të SPAK-ut është i domosdoshëm. Drita e sundimit ligjit dhe mirëqeverisjes, ku prokurorët dhe gjykatat e pashkëputur akoma nga errësira e tunelit të shkuarës, ku institucionet e shtetit janë ende të prekura nga korrupsioni dhe ku lufta me korrupsionin nuk është vetëm një luftë organit drejtësisë, është pikërisht shtetëbërja e plot demokratike e Shqipërisë, për mes të dhimit të reformave në funksion të mirëqeverisjes, të antikorupcionit dhe të sundimit ligjit. E thash pas një kujvop, po e përsërisë,
dhe ripërsëris se as korrupsioni në Shqipëri sot nuk është mundur si një fenomen shqetësues, as forca jonë qeverisëse nuk ka ende imunitet ndaj korrupsionit. Por po kaq me plot gojën dua ta rinëmvizoj se asnjëherë më parë korrupsioni nuk është luftuar si në 10 vitet e fundit, pikërisht përmes reformave shtetëbërëse dhe masave për krijimin dhe integrimin pjesë-pjesë të mekanizmave në korpusin e makinerisë shtetërore. Qeveria dhe institucionet shtetërore nuk e luftojnë korrupsionin me denoncimin prokurori, të cilat janë asnjë pjesë, po vetëm një pjesë e detyrës së tyre në luftë. Madje janë një pjesë që ka ardhur koha të shkëputet fare nga pushteti ekzekutiv sipas meje dhe t'i kalojë një tjetër agjencie të pavarur, siç e kanë shumë vende europiane. Duke filluar nga Italia, e cila dihet që historie të hidhur ka pas me korrupsionin deri shumë vonë, kur ndryshoi drejtim dhe qasje. Ideja se qeveria dhe çdo institucion i linjës ekzekutive duhet merret me hetime dhe me denoncime është e vjetër, është dritshkurtër dhe mbi të gjitha e pasuksesshme në funksion të parandalimit të korrupsionit. E pa kuptim të fare pastaj është dhe ideja që kryeministri, ministri, kryetari bashkisë duhet i mbajnë pishën tërë varësve të tyre dhe duhet të dinë çdo gjë. Sepse, në fakt, nëse do provonin të bënin këtë, do duhet të shpërdoronin detyrën duke futur hundët në procedura dhe procese që ligjërisht janë të pavarura prej tyre dhe për cilat përgjegjës para ligjit janë vetëm personat e autorizuar. Kjo nuk do të thot as pak se personat e autorizuar mund bëjnë çdo duan dhe të bëjnë dhe korrupsion duke menduar se nuk i kontrollon askush, edhe duke shpresuar që sot i bjerë i radha të shkojnë para drejtësisë. Po ashtu kjo nuk do të thot as që vetëm drejtësia e ndan këtë punë dhe kush kapet, kapet, kush nuk kapet, le t'i gëzoj parat dhe vilat e bëra me korrupsion. Kjo do të thot që për para sa t'i vira dhe drejtësisë, korrupsioni du të përbadhet me sisteme mbrojtje, mekanizma kontroli, filtra transparence, për cilat kemi bërë përpjeket mëdha dhe progres do me thënës në këto vite. Thashë për t'ingritur më tej këto sisteme, mekanizma e filtra do të shërbej pa mas procesi i negociatave dhe futja përfundimtare e legislacionit tonë, le shtratin legislacionit Bashkimit Evropian. Shtrirja kapilare e digitalizimit shërbime publike dhe ngritja i sistemeve inovative të ankesave janë shëmbulli më domethënës për gjithë shqiptarët i pikërisht ngritjes së një sistemi mbrojtje të atyre vetë nga virusi i korrupsionit endemik që prekte këdo, kudo, gjithnjë, kur ne morëm detyrë. Për gjatë të gjithë spektrit shërbime publike, si për qytetarët dhe për bizneset, është bërë një revolucion i vërtet në ofrimin e shërbimeve dhe fuqia e korrupsionit ka rënë në mënyrë shumë domethënëse. Sot, 95% e shërbimeve për qytetarët dhe bizneset kryhen nga celulari apo kompjuteri. Që do të thotë konkretisht, vitin e kaluar, shteti ka dhënë 13.2 milion shërbime për mes portalit i Albania. E thënë ndryshe, janë shmangur 13.2 milion ECJ-ake, qëndrime në radhë, kontakte fizike me punojësit e shtetit, të cilat deri dje ishin kontakte infektive me virusin e korrupsionit. Sot, po përfundon edhe epoka e zymt, ik të e zyra atje, hajde të kjo zyra këtu, shko të e zyra tjetër, pastaj dhe të tjetra që të plotësosh dokumentat për të marrë një shërbim, sepse sot dokumentat për qytetarin dhe biznesin aplikus ka filluar të gjeneroj vetë baza elektronike e të dhënave shtetërore, ku 61 sisteme për 68% të fushave të shërbimeve e bëjnë vetë të gjithë mbledhjen e dokumentave që deri dje qytetarët dhe bizneset duhet ta bënin duke bredhur dhe duke paguar.
32 sistemet tjera janë në fazën e përfundimit dhe të futjes në veprim,